إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. فالمدرم بتكون الله عز وجل për dhuntit dhe mirësit e pa numër të i cili vazhdimisht në gëzon dhe në adhuron, kurse salavat dhe selamet ja dërgojnë njeriut më të zgjedhur mbi sipërfaqen e tokës, shpirtit më të pastër Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndarshëm, mbi shokët e tij fisnik, mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, xhamatit e pranishëm, selamun alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. E kemi në radhë ciklin e ligjëratave nga ngjarjet e pejgamberëve. Do të flasim për një pejgamber arab, për një pejgamber i cili është quajtur nga pejgamberi alayhi salatu wassalam Khatibul Anbiya, është quajtur Hatibi i pejgamberëve, pra nga oratoria e tij, i cili me të vërtetë do të shohim në metodat, në mënyrat e tij se si ai u ballafaqua me popullin e tij ku kishin shumë negativitete përpos mosbesimit në Allahun azza wa jall. Pra ki pejgamberi Allahu azza wa jall, siç e transmeton në hadithin që e kanë xhelë Ibn Hibani, ku pejgamberi alayhi salatu wassalam e pyet Abu Dharrin, thotë: "O i dërguari i Allahut, sa pejgamber ka?" Pejgamberi alayhi salatu wassalam i përgjigjet: "124.000." Thotë: "Prej tyre janë 315 rasul dhe prej tyre 4 janë arabë." E ki pejgamberi është një prej 4 pejgamberëve arab ku kemi marrën më herët për pejgamberin Allahu azza wa jall, i cili është Hudi, po ashtu Salihu, po ashtu ki pejgamberi i cili është i treti me radhë, pra është Shuajbi alayhis salam. Dhe pejgamberi alayhis salatu wassalam është i katërt i pejgamber, vula e pejgamberis pra arab. Pra i ka thonë pejgamberi alayhis salatu wassalam Abu Dharrit: "Dhe të Salihu, Hudi dhe Shuajbi, wa nabiyuka ya Abu Dharr", dhe pejgamberi yt o Abu Dharr, pra i cili është Muhamedi alayhis salatu wassalam. Pra ki pejgamberi Allahu azza wa jall ka jetuar afër pra vendit Sadum, ku kemi marrë për pejgamberin Allahu, i cili është quajtur Lut, Lut alayhis salam. Pra është afër i cili quajtur Medjen. Prej ka është marrë ki emri Medjen, thuhet se ka qenë njëri nga djemt, nga bitë e Ibrahimit alayhis salam, i cili është quajtur Medjen. Pra pas arzit e Ibrahimit a.s. në atë vend jenë quajtur Medjen. Pra ki pejgamberi Allahut azza wa jall vjen nga i vendi cili quhet Medjen, pra Shuajbi a.s. siç ta shohim në dhim. Ki pejgamberi Allahut azza wa jall është cekur në librin Allahut subhanahu wa ta'ala 11 herë, në suratul Araf, në suratul Shuara, në suratul Hud. Pra është cekur ki pejgamberi Allahut azza wa jall. Allahu subhanahu wa ta'ala thot për këta, për ta vërtetu se ka qenë afër pra vendit, pra ku ka banuar Lut alayhis salam, me një ajet Allahu azza wa jalla thot: "Wa ma qawmu Lutin minkum bi ba'id", dhe populli i Lutit nuk ishte lart jush. Pra ishte afër. Allahu azza wa jalla, pasi që e cek çdo herë ngjarjen e Lutit alayhis salam, me një herë pason me ngjarjen e Shuajbit dhe popullin e tij, pra kjo aludon se ka qenë afër edhe me kohë, edhe me vesë, që ta shohim në dhim. Pra Kurani, këtë libri Allahu azza wa jall, nuk është libër i historisë që na shpjegon neve datë ligjën e detajisht gjëra, do të thotë imta. Por së është libër udhëzues që na udhëzon neve, na tregon se si ne të marrim shembull dhe ibret nga pejgambert e kaluar dhe popujt e tyre, se ata të cilët kanë ndjekur pejgambert të Allahut, pra e kanë ndjekur besimin në Allahun azza wa jall dhe janë bindur urdhrat e pejgamberëve të tyre, ata kanë qenë gënjimtarët, ata kanë qenë shpëtimtarët, kurse ata të cilët e kanë kthyr shpinën udhëzimit të Allahut, pra janë rebeluar ndaj thirrjes të pejgamberëve të Allahut, pra përfundimi i tyre ka qenë në humbje, në shkatrim në këtë botë dhe në botën tjetër, pra të Allahut azza wa jall. Pra kjo tregon se njeriu duhet që të merë mësim nga porositë e pejgamberëve në jetën e tij të përditshme, që të shtohet besimi dhe mbindja në Allahun azza wa jall. Ky popull pra i ka pas disa cilësi negative, që njëra nga ata pra është
kufri që e kanë bënë Allahun subhanu tala, pra mohimin e Allahun azza wa jall, ku e kanë adhuruar një dru i cili është quajtur Eike. Eike është një dru, pra të dhe Allahu azza wa jall i kanë quajtur Ashabul Eike, pranar të Eikes. Pra vendi e ka marrën emrin si pas adhurimit të cilët e kanë adhuruar atë drunin, është quajtur du më thonë Medjen dhe është quajtur du më thonë Eike. Po ashtu ata presilësive negative që kanë pas, ja këta u në subull, i kanë plaçkit njerëzit, i kanë dal, i kanë uzurpu, i kanë bloku njerëzit dhe ja u kanë marë pasurien dhe thët atyre. Pastaj e kanë pas edhe një vest tjetër që ndoshtë edhe kohën tonë në shpërhap në përtrejgjët, ja bëkhasu në nëse e shëhëm. Ata kanë vjedhur në peshore, kanë vjedhur në mizan, i kanë mashtruar njerëzit në shqit blere. E kanë blej malin shumë lirë, ja u kanë shqit njerëzve shumë shtrejt, plus asaj, ja u kanë matë ma pak se sa, ka qenë dhe të thot, i kanë pasë dy cilësi, që janë më të këqia njëra të rathdia dhe tjetra, edhe ja ka shqit malin shumë shtrejt, po edhe tjetër në më thonë që kanë peshore, i ka vjedhur. Allahu subhanu wa ta'ala për të treguar se ata kanë mohuar pra të dërguarin e Allahut, kemi thanën ku Allahu azza wa jall ne ka përmendë në disa raste tjera me pejgambert, ku thot Allahu subhanu wa ta'ala kadhabat ashabul ayketi al-mursalin. Populli i Ejkës i përgënjështruan pejgambert. Çka kemi thanën, nëse në ndimin e pejgambert Allahu azza wa jall ka dërguar pejgamber shumë, por Allahu tregon se në këtë popull është dërguar vetëm një pejgamber i cili është Shuajbi. Se thot Allahu azza wa jall i kanë përgënjështruar pejgamber, shkaku se ai i cili kemi treguar në dersat e kaluara, ai i cili e ka mohuar një pejgamber, është sikur mi mohu këtë pejgamber të Allahut azza wa jall. Për atë ne prej besimit e kemi me besu Allahun, jo me besu pejgamberin, mi besu pejgambert, edhe mi besu librat të Allahut, edhe me besu ditën e ahiretit. A, edhe me besu kaderin e mirë dhe e keqa prej Allah të gjithë, domthonë pejgamber të Allah, një pejgamber nëse mohon nga pejgamber, për ata asnjëherë nuk ka mundësi që të hinë në xhenetin e Allahut azza wa jall. Allahu subhanahu wa taala thot, kadhabat ashabul ayketi al-mursalin, i përgënjështruan domethënë pra ata person pronor të Ejkës, aty pemës të cilën ata e adhuronin. Prej punëve të ulta dhe thot ata mirëshin doganim. Dhe më thonë njërshin njerëzit dhe ju mirëshin nga pasuria pare për të kaluar nga i dhejtë. Pra ta, si shtojnë djetarë se doganimi është haram, se ja u merë pasurin madhin e njerëzve pa trejkë. Njeri ju e ka blej pasurin e vend dhe du t'i merë pasuri kurse nuk jetë ku një shfar kompenzimi, ku një shfar sigurie. Vetëm se ja merë një pjesë pasurisë që aji cili e ka blej qofta e artikul madha po pasuri. E këta e kanë bërë dhe më thonë që këtë, edhe Allahu azza wa jall ja u ka cekur dhe më thonë këta, se ata e kanë bërë këta vepra dhe më thonë. Allahu azza wa jall thotë, wajlul lil mutaffifin, mjerë për ata që masin peshore. Dhe më thonë, kur masin peshore, ata ti kënë frikë Allahu azza wa jall. Alladhina idha iktalu ala nasi yastawfun, kur ata i matin njerëz, i matin peshore, ata i mashtrojnë njerëzit në peshore. Wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, kur i matin i peshojnë, i paksojnë artikujt, pra kur i shqesin, ja u shqesin të thotë njerëzve. Allahu subhanahu wa taala tregon për Shuajbin alayhis salam, thotë wa ila Madyan akhahum Shuajba, dhe ne dërguam vllahun e tyre pra Shuajbin në Madyan. Qale ya qaumi ibudu Allah ma lakum min ilahin ghairi, fa o popullim adhuroni Allahun i cili është i vetëm, i cili nuk meriton të adhurohet askush tjetër, wala tanqusul mikyal wal mizan, mos i paksoni njerëzit në vagë në peshore. Inni arakum bi khairin, unë ju shoh ju se ju jeni me pasuri, do të thonë nuk jeni të varfër me vogë këta. Inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaykum adhabi yawmin muhit, edhe unë po frikohen se ditët ju kaploj ju një dënim i dhëmshëm. Ja qaumi ufu al-kayl wal mizan bil qist, o njerëz matni me drejtësi. Wala tabkhasu an-nas ashya, mos ja humbni njerëz me pasurinë. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, mos bani trazira në tokë. Pra Davidi i këtij pejgamberit Allahut azza wa jall ishte pra e para i cili i thirrte në dinin e Allahut sikur ketë pejgamber. Nuk ishte diçka dallim prej pejgamberëve të tjerë. Sikur kanë thirrë të gjithë pejgamberët, thotë Allahu subhanahu wa taala, "Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam", feja e vetme e pranuar tek Allahu azza wa jall është Islami.
Dhe shumë njerëz i habitën të nçilën muslimanët ose kanë qenë musliman, krejt pejgambert e Allahut të Zotit kanë thirrë tauhid. Ata që kanë qenë njohshmërinë e Allahut të pastër, ibadetin e Allahut, pa i bëu Allahut shirk, ata të gjithë kanë qenë musliman. Për ata pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë baba Allah ton një, kurse nana tonë janë të ndryshme. Më vonë këtë kemi thirrë tauhid, kurse shariati ka dallu nga shariati të tjerë, por ata të cilët kanë qenë besimin në Allahut, besimin në pejgamber që i ka thirrë Allahu, për ata kanë qenë musliman, pra të bindur tek nështruar tek Allahu Azza wa Jall. Për atë dhe Allahu Azza wa Jall e krijoi qiellin, e krijoi tokën, për atë e bëri xhenetin, e bëri xhehenemin, dhe gjithsi çka ka në tokë për në qiellin dhe në tokë vetëm për fjalën e Allahut Azza wa Jall, i cila është tauhidi, pra adhurimin, njështrimin Allahun Azza wa Jall, si sot Allahu Subhanahu wa Taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun", nuk i krijova xhenët edhe njerëz përpose të më adhurojnë mua, pra të adhurojnë Allahun Azza wa Jall. Kipin nga mirë Allahut i përdori disa metoda për të thirrë dinin Allahut. I përdori, për ata është quajtur dhe si shtonë maherët, khatibi i pejgamberve. Dhe thot, mënyra të ndryshme se si që ti afron popullit e tyre, vazhdimisht ata që i kishin dyshimet, vazhdimisht ja u përplaske me argumente dhe i blokon të ata duke i përdor mënyra të ndryshme dhe argumente nga ana Allahut subhanu wa ta'ala. I tha popullit i kare, ja kaumi, araitun in kuntu ala bejnëti me rabbi, o popullim. Nëse më shqipni se une jam njëri i sigur nga anë Allahu dhe zëgjel, ku marrë më argumentet qarta se unë jam dërguar e Allahu. Wa razakani min horizkan hasana dhe me ka furnizuar me furnizim nga aj, wa me uridum u en u khalifekum ila me enhekum, dhe nuk dua unë që të këndrështë të juve. Subhanallah, fojnë djetarë, i ka thirën dinin Allahut, edhe i ka thonë atët që po e veproni ju, jo që duhet t'ju kundërvijem, domethënë nuk jau bëj këta për inat, por dua që të jeni ashtu siç Allahu Azza wa Jall ju ka urdhëruar. Pastaj çka ka thonë, e ka përdorën, domethënë çka është ku duhet, me qenë shembull ty. Çka ka thonë, "Wa ma uridu an ukhalifukum illa ma anhaykum anhu, in uridu illa islah ma istata't." Un kam qëllimin t'ju përmesoj juve, dhe un jam ai i cili nuk e bëj atë vepër të cilën e bëni ju. Shumë interesant, më thonë, i ka thirë, edhe i ka thonë, unë nuk e bëja të vejë për që ka e bëni ju. Edhe unë e vetë këta pëse ju porosis, djeni se unë rritë pas kësajnë. Nuk jam, du më thonë, që i kundërështoj urdhët Allahut subhanahu wa ta'ala. Pas ta i ka thonën, i ka përdorën për t'i treguë vlerën. Allahu Azza wa Jall thotë, udhkuru idhkuntum kalile fe ketharakum. Djeni, ja përmend begatit Allahut mirësi sa ju ishtë një popull duke u zhduk, ishtë një shumë pak. Por nga mirësia Allahut Azza wa Jall, Allahu ju shumë më juve. Edhe përfillni pra këta mirësi që Allahu Azza wa Jall ju ka dhënë. Kjo ishte edhe njëra prej metodave. Pastaj frigoj me filloj të frigoje. Do të thonë mënyrë tjetër davetit, se kanë ardhur shumë treguën mirësitë me butësi. Kanë ardhur shumë treguën dënimin që ata të frigohen, siç thosh imani mes shpresës edhe frikës. Ju ka thonë qka, vëja kaumi la e gjrimen në kom shikakë njësive, kom mitla me esave, kaumë nuhin. Kjo e lartësia mështë ju shtije juve që tjetë dënoj, ashtu si që ka dënu poplin e nuhin. Vë kaumë hudin dhe poplin e hudit, vë kaumë salihin dhe poplin e salit, vë ma kaumë lutin min kumbi baim dhe dënimi i poplin të nuhit të lutit nuk ishte lartë jush, pra ishte afer që nda jush. Pra kërë pengamberi Allahot e Zogjel u stacionu din di parime kryesore. E para thirrja në dinin e Allahut Azza wa Jall, e dyta në shoqërinë dhe në sociale. Shoqërinë sociale ju thonte se mos bëni padrejti, mos jani mallin e pasurisë, bëhuni të drejtë, bëhuni në matje të drejtë, pra i këshillonte se si ata ta ruajnë, domethënë çka socialitetin në mesin e njerëzve. Pastaj i thani të lisen interesant. Tha, unë nuk dua për këtë që ka ju thirin rrugën Allah, nuk du për juve rrugë, nuk du për juve shpërblim. Tha, wa me es'alukum alehi ejra, in ejri e illa ala rabbil alamin, tha, unë nuk dua për këtë që dhe më paguni. Por dijeni se kjo është shpërblimi vetëm se presk nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe ju tha, poplit, in uridu illa islahë mastatat, edhe unë mundohëm maksimalisht që t'ju bëj mirë dhe t'ju dihmoj poplit tim. Si shtash, popli i lutit
me popullin e Medjenit, do të thonë kanë qenë afër Allahu Azza wa Jalla, thotë wama kana qawmu Lutin bi ba'id, do të thonë kanë thonë se dietarët edhe me vend kanë qenë afër, po edhe dënimi që e kanë pas ata kanë qenë afër. Thuhet kur meleku Xhibril i ka ngrit ata qytetet lart dhe i ka përplasur, është bën një grop e madhe ku është bën një liçen. Dhe kjo është quajtur liçeni i Lutit alayhis salam, që ka qenë shumë afër pra Medjenit. Për ata Allahu Azza wa Jalla ju ka tregu, ka thonë wama qawmu Lutin minkum bi ba'id, nuk ishte lart pra dënimi i Lutit, pra që të cilët i dënoi popullin e Lutit alayhis salam, pra mundet që t'ju godas edhe juve kë dënim. Tregon Allahu Azza wa Jalla se si janë tall, se me këtë pejgamber të Allahut Azza wa Jalla janë tall, janë tall edhe me këtë pejgamber. Dhe dije se ai i cili është në rrugën e Allahut, ai i cili thret në rrugën e Allahut, patjetër që të përgënjeshtrohet, patjetër që të shohet për hir të Allahut Azza wa Jalla, dije që nëse shohësh për hir të Allahut, dije se je në rrugë të drejtë dhe kjo kanë qenë edhe pejgambert e Allahut subhanahu wa taala. Fot Allahu Azza wa Jalla për Lut, për Shuaibin alayhis salam. Qalu ya Shuaib, ma nafqahu katiran mimma taqul. O Shuaib, ti tu fol, po nuk na të kuptoj kur çosh këtu. A parë nuk i ka qenë hatibi i pejgamberve, por nga në të shmimi ka thonë tjetë të folë, ama ne nuk i në të të marrë veshka e të folë. Zdi shka e të folë. E kjo ka qenë dhe më thonë shka për, me, për një njështu pejgamberi në Allah, edhe sa ju ka ardhë argumente, nuk kanë pasë shka të folin, nuk kanë pasë që shtja këthejnë, ka thonë nuk i në të të kuptuhe që me kvalitvizu me ti, pra nga jo të cilët jo ka thonë Allahum Azze ve Gjellë. Pastaj ka thonë, e salatuke te'muruhu an natruke ma ya'budu aba'una au naf'alu fi amwalina ma nasha. Ka thonë, o Shuaib, a namazi jot po na ndalon neve nga adhurimi i idhujve që kemi adhuruar apo adrunin ejke, dhe çka edhe të bëjnë me pasurinë, çka bëjnë, do të thonë çka, se u ka ndaluar ative rrejnë, ja u ka ndaluar ative mashtrimin, ja u ka ndaluar ative padrejtsinë që u kanë bën njerëzve. Ka thonë, a ki namazi jot po çtimi i bokta? Në vërtet, Allahu Azza wa Jalla thot, inna salata tanha anil fahsha wal munkar, vërtet namazi i ndalon ju nga moraliteti dhe nga veprat e këqija. Pastaj thot populli, fillon domethënë çka edhe më tepër ti kërcënohet. Pastaj çka thot Allahu Azza wa Jalla, tregon se i kanë thonë ata, laula rahtuka la rajamna. O Shuaj, sikur mos ta kishe pas ti fisin tan, ne do të kishna burzuti, do të kishna mbyti. Domethënë janë frigu nga fisi. Ashtu si pejgamberi alayhis salam kur thirrën dinin Allahut, Ebu Talipi e ndihmonte. Dhe i thoshin, do ta mbysin, thonte derisa jam gjallë unë nuk do t'i mungon asnjë qim. Derisa fytyra ime të hynë në tokë, derisa unë të vdes, nuk ka mundësi edhe pse nuk ishte dinin e pejgamberit alayhis salam. Por e ndihmonte dhe fisi ishte një për ndihmën e këtij. I thonte laula rahtuka la rajamna. Sikur mos kishte qenë popullin e tij, ne do të kishna gurzu, do të kishna mbyt moti. Edhe çka ju thot, si ja u këthen, subhanallah, i thot, e rahti e azzu min Allahi, a popli jem, ma shumë i keni frik, ju e Allahut, nga dënimi Allahut, më thonë jeni nga dënimi Allahut, jeni të sigur, nuk i frikni Allahut, azzu vajgjel, sa Allahut ju prek ju me një dënim, po ju po i frigoni poplit tim. Më thonë, ju ka këshillu, ju keni frik Allahut, mëse keni frik poplin, për shak sa i që dëna dhe shpërnen është Allahut, e nuk është poplit. Pastaj ka thonë, kalu inne ke ente në musahherin, kanë thonë se ti e njëri i cili të është bo sirë. Dëmë thonë, qka? Dëmë thonë, me gjnun, i ma gjepsuar. Ashtu si që kanë thonë pengamberit a.s. sa e është se i hërbaz shtu, më thonë, kjo vazhdojnë të ketë pengamert me rafë. Wa inne dhun nuk e lemin el kjadibin, dhe me ndojnë se ti e gënjështar. Dëmë thonë, qka? Nuk është e vërdet kjo të cilet e thot ti. Edhe kanë thonë, nëse ti e i vërdet, për nga mërë i Allahu ka thonë, fe eqësit alejnë e kisa fe mine se ma i në kumë të minë sadikim, atë në të zbetë Allahu Azza wa Jalla, në të sot qilë i pinat, në të bjenë bine jene. Nëse ti e i vërdet për nga mërë. Jo ti ikin, kanë kërku pra dënimin Allahu Azza wa Jalla. Allahu subhanahu wa ta'ala thot: "Wa qala al-mala'u alladhina kafaru min qawmi la'in ittaba'tum Shu'aiban innakum lakhasirun." Kan thon populli vet, nëse ju e pasoni Shu'aibin, dini se keni mungon të humbur. Kan thon pse të humbur? Po ai ka më vandaluar juve kamatën, ka më vandaluar juve vjedhjen, ka më vandaluar juve atë që do dhanoni dhe që i ndalni njerëz që i plaçkitni, nëse ju bëni musliman do të milon këtë ta punë tek xhia. Edhe ju nëse lini punë tek xhia, ju keni më skadu. Pse? Se ju keni pastaj mënyra se si me fitu parë, kanë menu se parë a fituat vetëm me haram. Kurse parë me halal, nëse është pak, po është e bereqet me Allah, Allah Azza wa Jalla jep bereqet. Kurse parë e shumë të haram, a jetë shkatron ketë, ashtu si që i ka shkatru këta.
edhe pse ta kanë pas pare, por nuk e kanë dalë nga harami, Allahu Azza wa Jall i ka shkatruar. Edhe i kanë thënë ata, "Walladhina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'uduna fi millatina." Dhe në xhennet ja shaj, kena me nxjerr shuaj. Çto i kanë thënë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kena me nxjerr, kena me fëmijë. I kanë thënë shuajbit, ose ti kemi u pranuar milletit ton, fejes ton, ose ne kena me nxjerr ti nga qyteti jon, nga vendi jon. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka ka thënë? Se zakonisht ta njerëzit të cilët nuk i bindën urdhit Allahut Azza wa Jall, që janë kafirat, ata asnjëherë nuk knaqen me musliman. Shumë interesant të lexova për dje një fjalë të Abdulaziz Tarifit, hafidhullah, tha që ato kafirat thojnë që nuk na urren neve. Thojnë që nuk na urren neve. Por se ose nëse ata vërtet nuk na urren, atëherë ose ne nuk jemi në Islam si duhet, domethënë nuk jemi musliman si duhet na urren. Se nëse s'na urren, domethënë ka diçka problemi atë nëse në realitet do të më na urren. Pse se Allahu të lënë të rdhon jehud wal nasara hatta tattabi'a milatuhum, nuk kanë më kënaqësh krishterët dhe jehudit derisa të tinin fenë atyre. Ato çka kanë thonë, kena me të nxjerr, kena me të mit, ose kemi u kthim fenën tonë. Pra ata pejgamberi alayhi salatu wasalam tha, i tha Khababit, tha o Khabab, bani sabër, se vallahi ka pas parëve popull të cilët i kanë ka pas persone kanë ndonë dysh me shar, por ai nuk ka heq dorë nga feja Allahut subhanahu wa taala. A nuk ka heq dorë nga feja Allahut azza wa jalla. Pra kur siç ka thon kur ka shkuar Ebu Sufjani te Herakli, i kanë thon se ata kështu po bëjnë, ka thon ki pejgamber, a është i vërtetë, ka thonën çish është pasues të ati. Ka thonë, vallaj, ato që ka hinë fejnë ati nuk dalë. E ka thonë, kështu është kur përzijet besimi në zemrën e njërit nuk delmë nga feja. Më thonë, me kjo aludonë sa i është për nga meri vërtet. Sa ato që ka hinë fejnë nuk dalë nga feja. Nëse ka qenë të njështarë, këshin hje dhe këshin dalë. Për atë, subhanallah, Abdullah ibn Hudhafe Sehmi, ju e dini kure kapa i mbreti i Romakve, e zen, edhe i thot që të heqisht në dorë nga feja jote dhe të hapë gjimësën e mbretërisë. Mbreti i Romakëve të hapë gjimësën e mbretërisë. Edhe plus i robruar. Robë, qëka i thot, asë njëherë, nuk lëvizi nga këtë dinë të cilë këmë hiumë, me ditë se në madhonë këtë botë të shakam ta. Pasta i merë disa që i ka robru bashkë ma atë, e merë një vormë të madhe me vaj, edhe djekë e mbytë para tina. E ta shtot, thot, nuk heqi asni herdor. E kapi, thot, kapën i gjujeni. Kure qojnë afar, për me gjujt, fillon me qajtë. A i shef, thot, eja në i thot, thireni se ka fillu me qajtë, është zbut diqka, ka diqka, ka me hi prapë. Thot, pse po qanë, thot, vallohi jam tu qajtë, se e kam vetëm një shpirë që kam mu djegje dhe qa që kam më baru, si kur ti kisha pas një qinë shpirë të para Allah, ti kisha djegje dhe një herë, dhe një herë, dhe një herë, nuk heqi ndonë nga dinjë. Në qire qëfar bindë shmërije, për ata i ka thonën, ju ka thonën pra Shuajbi a.s. Këtë, iftar Allahi kediben, ne dhe të bëjnë përgënjështojnë, dhe të përgënjështojnë Allahun a.s. In udhna fi milletina, in udhna fi milletikum, nëse ne këthejnë prapë këthejnë e juve, këthejnë e popallarëve të juve. Bada idhë në gjenë Allahum ine, pasi që në shpëtojë Allahum nga devimi, nga gjehenemi. O ma jekullu lëna en në ude fiha ebeden, në nuk do të këthejnë asnjëher illa en njëshe Allahu Rabbuna vesme se donë Allahu Azzurë. Nuk këthejnë asnjëher e dhe më thonë nga kjo. Pra në fond të Allahu Azzurë të regonë se dënimi i tyre ishte i shumë fishtë. Ne kemi të regu se popujt kanë qenë me dënimet i ka pasën tre lojt dënimë është ki popujt. E pari dënim ka qenë dhe më thonë me dridhje, me tërmet. Si kur që kishë tërmet, me tërmet i vogë në botë të ne, u që këtë dunjo janë kam, së fleshin njerëzit dure me shatora, jo se si këtë gjumë, jo, e ndë njerëzit kanë gjumë, dalin prej gjumit, a, mësë po po tërmet, diqka një levizje vogën, e kamion, e sen i vogën, jo duku që ato po tërmet. Parameno, tërmet i madhët që i ka dritë, diri sa i ka përplas, këtë një i ka shtri, i ka përplas kretë për toke, ju ka hi, du më thonë, e, dhe, ke ka qene parja, du më thonë, në dënimi atyre. Dënimi i dytë, ka qene, subhanallah, që Allahu Azza wa Jalla e ka ndalu errat. Para me ndoj errat, në më thonë frima është që njëri u t'ja lehëtëson frimmarja. Jo është vështërsu frimmarja. Ska pas erë hiqë. 7-8 ditë ska pas erë hiqë. Deri sa i ka kopë në të cije madhe. Nuk ka në gjithë freski. Nuk ka në mujtë mush me frimë. Që ka qenë në sprova e tretë,
është paraqit një mjegull shumë e madhe, edhe një mjegull e zezë, edhe kanë shku njerëzit, kanë hindrë atë mjegull, akon freskia e mjegull. Edhe deri sa mbledh këtë njerëzit kanë thonë, e se këtu i në tu freskuar. Në momentin që janë mbledh këtë njerëzit, thot ka ardhë prej qilë një brit, thot Abdullah ibn Abbas ka qenë Gjibril a.s. Thot nga brit më e madhe, kanë ra këtë vdekur. Nga brit më e madhe, kanë ra këtë vdekur. Allahu Azhajar thot, fa akhadahumur rajfatu, fa asbahu fi darin jahimin, i ke pa të vdekur, në më thonë sikur ato cungat të cilet janë të prejmë, të kalp kanë rejtë në tokë. Në më thonë, nga jo pisklime e madhe të cilet e kanë dëgjuata, fa akhadahum adhabun, jo mjën dhille, i kapi dënimi i asojhijes. Dënimi i asojhijes, inne hu kene adhabu, jo mjën adhim, ishte një dënim atë dit, një dënim shumë i madhe. Më thonë, dridhje, pastaj beten pa oksigen, pastaj erë, më thonë, dënimi duke mendu sa ta është freskihi, si që kemi të rrugodhe në ndeset tjera, kër i ka e pa rejtë, kër i ka pa mjekat, a, ka thonë, ha, dhe mu më tirun, a, ta shko shi, ko bëllëk, për kjo ka qenë dënim për atë, si kur këta të cilët i ka gjetur pra ki popli, i cili ka qenë në popli i shuajmit. Pastaj, subhanallah, të regon, Allahu Azza wa Jall, maj si i ka shkatru popli, këtë vdek, të është largu, dhe me thonën, kush ka shpëtu, ka shpëtu, dhe të thotë, shuajmi al-Islam me poplin e vetë. Pasi që largu, është botë dënimi, është shkatru, këtë kanë ra për toke, është afruë, subhanallah, është afru shuajmi të vendi vetë, ju ka thonë. Fete walle anhu, wa kale ja kaumi, i tha, o, populli im, para, ato këtë vdek, shkatru, ka e mbejtë, me thonë, këtë vdek, ka thonë, ja kaumi, lekat ebë, lekët u kumë risalet e rabbi, unë, ja u kumë tova fejën, Zotë. Si që ka thonë pejgamberi asëm haqë u veda. O, Zotë, unë e kumë tova këtë pejën, Allahu me feshhet, Allahu me helbën lekë, Allahu me feshhet, o, Zotë, e kumë tova këtë fejën, o, Zotë, përgjigju. Dhe më thonën, se unë e kumë tova këtë fejën, edhe u bëni të shmitarë. Lekat e blekë të kumë risalet e rabbi, wa nasahtu lekum, edhe ju këshilova. Walakin, la tu hibbune nasihin, për ju nuk i dëni këshilovës. E thot, pejgamberi alayhis salatu wasallam, kër u bo lufta e Bedrit, kër u bo lufta e Bedrit, pejgamberi alayhis salatu wasallam i gjujti këtë me një bunar atat të cilët ishin nga mushrikët. Edhe ju tha ative, hel wa gjettu ma wa'dakum rabbukum haqqa, e gjithët ju ata qka Zotë ja u përëm të juve. Tha ne, wa gjedna ma wa'dana rabbuna haqqa, ne e gjithëm ata që në përëm të Zotë. Omer edhe na, radiallahu anhu, tha, oj, dërguar e Allah, po i flet të vdekurve, tha, ja, Omer, innehum jesmaune, ata tash në dëgjojnë ahsen minku ma mirë se ju. Ata tash në dëgjojnë ma mirë se ju. Dhe më dhe Allah Azza wa Jalla ja ka mundsu që ti në dëgjojnë. Duhet komentatorës ja ka mundsu që ata ta në dëgjojnë. Se këshire unë ju këshilova, ju këshilova, ju këshilova, ju nuk i murët përësit të mija, kurse tash shikoni se dënimi dhe dekje juve, që shpat përfundimi keni arë. E kështu, dhe më thonë, pejgamberi a.s. ju tregoj, dhe më thonë, atyre. Allahu Azza wa Jalla dhe më thonë, qka e shpëtoj, kanë, e shpëtoj shuajmin. E interesant, kanë thonë, djetarë se Allahu Azza wa Jalla pejgambert janë ndiloje. Ndiloj pejgambert. Edhe i ndihmonë Allahu Azza wa Jalla ndiloje. Ka thonë, njën do pejgambert që Allahu Azza wa Jalla va banë obligativ ative gjihadin. Në rrugën Allah. Va banë obligative gjihadin. Kurse falës tjetër nuk ja banë obligative gjihadin, ja banë obligative davetin dhe sabër rrugën Allah. Dhe këto dy shembuj i kemi në Kur'an. Shembulli i parë, pejgamberi alayhis salatu wassalam e ka urdhëruar me xhihad, edhe Daudin alayhis salam, edhe Sulejmani alayhis salam, edhe Daudin alayhis salam, domethënë Xhaluti me Talutin, kur e fiton domethënë çka? Xhaluti Talutin. E ai që ka fituar këtë luftë ka qenë Daudi alayhis salam. Po ashtu dhe pejgamberi alayhis sallallahu alayhi wasallam është urdhëruar me luftë. Luftën e Bedrit ka thënë Allahu azza xhel 1000 menë. Edhe kanë ndihmuar luftën dhe kanë ngjëllë 1. E kurse tjetë për nga mërë që nuk e ka urdhru me luft, është sigur lutja a.s. është urdhru me luft, është urdhru me sabër. Nuhi a.s. është urdhru me sabër, si ka luftu atë, e ka ndrejt qanin, ka bo sabër. Shuajbi a.s. ka bo sabër. Saliu a.s. ka bo sabër, si ka luftu atë. Por qka ka ardhë në fund? Ka ardhë ndima Allahu që ata i ka qutë dënim dhe atë janë shkatruar. Dhe më thonë, ose me luft, ju kanë ndihmu Allahu Azza wa Jall, ose ju kanë ndihmu Allahu Azza wa Jall, ata kanë bu sabër, në fund ka arë shkatrimi ative, dhe më thonë duke bu ata sabër, pra i kanë ndihmu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Edhe në fund, prej tre dobi prej dobive, njëra prej tyre sa i cili bën sabër, Allahu Azza wa Jall do të ndihmon në dunjo dhe do tjetë, dhe më thonë, qka shpëtimtar dhe në akhiret. Më thonë, njeri ju ka në herë kërkohet që gjatë jetës ti të kese sabër.
Po ashtu, dije se zullumqari, ku me di sa me bu zullum, ata banën zullum, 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 por se zullumi ative nuk shkoj shumë gjatë, shkurt, edhe pse syrin e njerëzve na duket se shumë gjatë, por se zullumqari nuk i shkon shumë gjatë, do t'i vjen shkatrim. Edhe kur t'i vjen shkatrimi, nuk ka kush e ndihmon, as kush. Por pos Allahut azza wa jalla sa ta pendohen dhe kthehen tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe e treta, dënimi i tyre pse ishte më i rrit. Domethënë këtë dënim që tham popujt janë shkatruar me 1 me 2 me 3 dënime, lloj dënime. Ka thon pse? Kan thon se këta kanë qenë pasunik. Nuk kanë pas nevojë këta me vjet, as me peshore, nuk kanë pas nevojë mi plaçkit njerëzit na përru, nuk kanë pas nevojë me rrej dhe me i tradhu njerëzit. Por këta kanë bërë, domethënë nga që i kanë te kalu kufit Allahu subhanahu wa taala. Për atë Allahu azza wa jalla ka thënë dënimin më të rrit, ashtu siç thot pejgamberi alayhis salatu wasalam, tre njerëz që kanë me pas dënimin më të madh ditën e ahiretit, kush kanë me qenë ato? Malikun kadhab, mbreti gënjeshtor. Pse mbreti gënjeshtor? Sa i mbret ai këtë dënjon e ka në dorë, ai frikët, më thonë njëri kur rrin pi frikë. E ai edhe mbret është edhe tutë të rrin. A dhe të më thonë ti Allahu azza wa jalla ka me dënu më shumë se ato tjetë të cilët ka rrej frezorit, pa më mbreti nuk ka zor me rrej. E mbreti, du me thonë, që në cilë është gënjështar, ka me pas dënimin më të madhë. Edhe kush, Shej Bunzani, edhe plak i zinaxhi. Pse plak i zinaxhi si i riu, ndoshta ka epsh, edhe ka nevoj, edhe ndoshta gabon, por plaku, du me thonë, për këta e ka dënimin më të madhë. Edhe Ali Mustekbir, edhe fukaraja me ndje madhë. Mundet më konë njëri pasunik ka pare, ndështë nga pasuria se njerëzit dhe më thonën edhin shumë jafron nga të shumë, mundet më ju hi kibri. Por fukara s'ka kur gjoha kuptonë edhe plus kibër, dhe më thonë me qka bënd t'i kibër? Nëse bënd kibër, mundet me bo kibër njëri ju, nëse ka diqka, por s'bënd kibër, atëherë dhe më thonë Allah azza wa jalla i ka dënu këta me dënimit dëmshme, se këta kanë pas pasuri me gjitha ata, dhe më thonë qka i kanë plaçkit njerëzit edhe dhe më thonë janë mundu në rrugën e dalaletit. Deri me kaç e përfundojmë inshallah këtë ligjërat me Shuaibin alayhis salam deri në takimin tjetër inshallah me ndonjë pejgamber tjetër me që do të përfitojmë nga jeta biografia e tij. Aku qouli hadha wastaghfirullahi wa lakum fastaghfirunhu wa lahu al-ghafurur rahim wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.